sa flitet për mbrekullin ekonomike, ajo që duket haptazi është një qeverisje peng i korupcionit dhe grabitjes pasuris publike, e cila detyruohet për të mbushur arkën, të tjetërsoj në mënyrë të nëzituar dhe ineficiente pronën publike, dhe duke vën gjoba që rrisin shmimet e duke shtuar taksat. Filozofia e pushtetit aktual është demagogjia dhe mashtrimi, të cilën sot e paguajnë qytetarët shqiptarë. E gjitha kjo, si pas partisë socialiste, është pasoj e regjimit kleptokratë të drejtuar nga Kryeministri aktual, Sari Berisha. Prandaj në 8 mars, ne do të protestojmë kunder pushtetit absolut të Kryeministrit që nëzit absolutisht korupcionin dhe mashtrimin. Ne do të protestojmë kunder varfërimit të tryezave, kursimeve, të rëna, mundësive më të ulta për shqiptarët, prandaj do të jemi në shesh në 8 mars për të protestuar nga dimensioni shumë fisht i gruas, jo vetëm si nën, por dhe si profesioniste dhe kontribuse e këti vëndi për çka thamë si për. Sot më shumë se kur është edo mosdoshme që të gjithë, veç anërisht në grant, të ndikojmë për një ndryshim pozitiv, duke luftuar aktivisht në përparimin e vëndit, kundër plagve sociale si varfëria dhe papunësia.